Oj, qa shkë prap të vëllundra? Oho... Olci! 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 A, jem mirë vla! Shhh! Qa ka? Shhh, se janë aty poshtë! A, e mo mirë vla, s'ku po themi në njënë! Shhh! Qa ke... Lajmi për arrestimin e drejtorave dhe zyrtarve të bashkisë! Mhm... A, është i vërtet! A, po e dim më burë, e dim gjë! Ja! Po e dim, e dim! Përshyte... Jo se... A që më rana ata dhe thashje që... Po, mira... Olco, fol të mëmë, bëhe të mëmë këndikën. Se janë aty poshtë. Nuk janë aty se ne i shohim nga kamera, nuk ka njëri aty poshtë. Bëhe të mëmë, ikën. Ikën, ikën, pa ka ikën la që ishë para ato, se të rrafë njëre ikën. Ore, po Lalit, dihet gjë kur dhe i vi dita... Akoma, Lalit akoma, po shumë shpejt ka për t'i ardhur. Edhe lajmi ishte i vërtet. Jo. Ope, kapë e katriot, Ma po! Jepi! Ej! A ka mund si pik njua, mos për hapni lajme të rejmër pur! Po qa, a i ka artë e ne, nuk kemi vajt ne, te ka i. Lajmi! Po pra. Nuk ka rëndësi plako, ju po e transmitoni, ka shmi ju them! Po që po transmitoni ne, vëlla? Lajmi për... Lajmi për Buqin! Është i vërtet, Erika ka godit me krusht Buqin! Po, ja. Bravo! Po për bashkin ke gjë? Jo! A! Se, e të qatë, urë. Bo, s'ka lekas për studiot mëdhe, e sot na ruaj. Ha çao. Shotgane çaj komisariati më je policia bashkiake. Ç'e po thua? E çon ke policia bashkiake. Ai normale, për zotin mos bëu ves. E vrasë harru. Na rraf me ty këtë ballatin. Ha notën, çao. Ha mirë pafshim më shëndon. E vishë nisi plak dhe rife nisi. Ju shiron më shumë. Vetëm e jark me majdanos para. Takë. Ka sa vets. Çapo do të kon Tiranë, ha? Nani. Normal.